E do që pra rubrikën e 15 pyetjeve të përgatitura nga Meritoni, ndërsa tani jemi këtu në studio së bashku me Sejf Duraj, i cili do bëj promovimin e videoklipit të tij më të ri. Përshëndetje. Përshëndetje Nora, mirë gjithë. A mundesh më na tregu pak më shumë për kush e ka punu klipin, tekstin? Po, patjetër. Është një këngë e realizuar nga Besim Bunjaku, teksti dhe muzika, ndërsa orkestrimi është realizuar në studion e Florent Boshnjakut. Ndalemi pak të angazhimet të juaja gjatë kësaj sezone, se sa jeni angazhuar në përrahingje familjare dasma? Zakonisht për ne të muzikës popullore, patjetër që në përdarsme jemi më shumë, por nuk i ke mungi edhe mbrëmjet rinore, koncertet dhe gjitha eventet të tjera. Okej, pra ne ju dëshirojmë shumë suksese për videoklipin e ri, ndërkohë ne e ndjekim. Në mes Prishtinës, ne u takuam, zemrat i bën bashkë. E në çdo vend, në çdo rrugë ty të kam dashur. E ndo që më kështu pra videoklipin bukur të realizuar, por nuk e cakë më herët klipin kështë ka bo? Po, e lash me qëllim, mbasi të shohë klipin. Është realizuar nga produksioni MF Kreativ këtu në Prishtinë, një staf shumë i mrekullueshëm, i cili udhëheqet nga Milot Lalloshi, kanë qenë shumë të mrekullueshëm gjatë gjithë gjerimit, gjatë gjithë punës që kemi realizuar. Kina pëturojna shumë suksese për videoklipin e njëherë. Faleminderit edhe juve që ne jepni rastin në këtë emisionin tuaj më të shikuar që ne këtu t'i promovojmë klipet. Faleminderit shumë.